Rikthehet moti I keq, me stuhi shiu dhe ere fortë. Zbuloni se çfarë pritet ditën e mërkurë. Dita e mërkurë do të rikthejë sërish motin e keq në vend, ku gjatë mbasdites do të ketë rreshtje të dendura shiu në formën e stuhive si dhe erëra të forta. Sipas stacioneve meteorologjike rajonale, parashikohet që ditën e mërkurë moti të jetë në ndikimin e kushteve të paqëndrueshme. Gjatë mbasdites pritet të ketë shtim të vranësirave të cilat do të sjellin rreshjet e shiut, të cilat fillimisht do të jenë me intensitet mesatar, më pas me intensitet të lartë. Ndërkohë parashikohet që gjatë ditës së mërkurë të ketë dhe shkarkesa elektrike në të gjithë territorin.